CTH, provimit të informatizuar të mjekësisë do t'i nështrohen maturantët e diasporës, të cilët synojnë të studiojnë në Universitetin e Mjekësisë. Universiteti ofron 30 kuota, ndërsa janë 23 kandidatë që do t'i nështrohen kësaj gare. Admirim Ismaili nga Struga ka përfunduar shkollën e mesme me drejtim shëndetësor dhe do t'i nështrohet konkursit të mjekësisë për të realizuar ëndrrin e tij, vijimin e studimeve të larta për mjekësi të përgjithshme. Jam infiltruar në degën e mjekësisë, i di, domethënë, bazat e këto gjëra dhe e kam pas si i vogël, domethënë, që në familje e kam pas si me entuziazëm. Biologji dhe kimi mendoj se do dal me rezultat të mirë. Edhe Elton Dalipi nga Struga ka punuar gjatë gjithë viteve të gjimnazit për të arritur të fitoj studimet e larta për mjekësi. Ndryshe nga studentët shqiptar, kandidatët e diasporës nuk do të duhet të nënshkruajnë një kontratë që i detyron të punojë për 5 vite në Shqipëri. 80% e pyetjeve i kam studiuar, por besoj se do ja dalë. Jam optimist. 9.62 e kisha me salarin pas në një vlerësimi që u bë në ETSH dhe 80% shohim testin sot. Universiteti ofron 30 kuota në total, numër ky që është më i lartë se ai i kandidatëve që marrin pjesë. Testi digitalizuar përbën 30% të peshës së pranimit në universitetin publik, pasi 70% të vlerësimit e përbën mesatarja e gjimnazit së bashku me atë të provimeve shtetërore.